normalisht që është një super ndeshje po të them, sepse ndeshja Vllaznia Partizani, Partizani Vllaznia gjithmonë kanë dhënë emocione, kanë dhënë spektakël, por nesër ne besoj se më shumë se spektakli, më shumë se emocionet, jemi të rritë për 3 pikë dhe qëllimi jonë është 3 pikë që nesër. Kjo është e vërtet, edhe sezonin e kaluar edhe gjatë këtij sezoni, ecuria në përballje direkte ka qenë pozitive për ne, sepse Partizani nuk ka asnjë fitore që në sezonin e kaluar, por kjo përballje është ndryshe sepse Partizani në këto momente vjen pas një serie të mirë rezultatesh, vjen pas 3 fitore rradhë dhe normalisht besimi është shumë i madh në radhën e tyre, por duhet të harrojmë se edhe ne kemi zhvilluar shumë ndeshje të mira këto ndeshjet e fundit, edhe normalisht besimi është i lartë nga ana jonë. Nëse do jetë një ndeshje tjetër, do jetë një ndeshje besoj me shumë ekuilibra dhe ndoshta vetëm ato gjërat e vogla, detajet do të bëjnë diferencën. Sigurisht është e vërtetë, është kënaqësi të luash në një stadion të tillë. Shpresoj të jenë edhe tifozët e shumtë që të na mbështesin, besoj do të jenë të shumtë. Ai stadion ka qenë ogur mirë për ne. Shpresoj të jetë nesër ogur mirë për ne. Sigurisht ato kanë objektivat e veta, ata pretendojnë që janë 5 pikë pas nesh, një fitore i harfron me ne, por edhe një humbje i largon shumë nga ne. Secili ekip ka objektivat e veta, ne shpresojmë që të arrijmë maksimumin edhe të shohim për lart. Sepse është vetëm mundësi që të jemi në garë për tre vende para. Jo, nuk është se kam një mesazh specifik për Heraldin. Vjen keq sepse ndeshjet e fundit nuk ka qenë formacionin e stabet Partizanit. Ai është një lojtar shumë i mirë dhe një çun fantastik, shoku jam më i mirë. I uroj suksese por pas ndeshjes nesër. Jo, kjo është e vërtetë. Kemi pas shumë oscilacione sepse një ekip që pretendon për kampion është pafaqshme, po them që të bëj dy ndeshje të mira dhe pastaj të marrë disa barazime rrazi. Një ekip që është për kampion duhet të jetë shumë cinik dhe të vazhdojë serinë e fitoreve. Ne këtë gjë nuk e kemi treguar, por kam shumë besim sepse grupi është shumë i mirë, lojtarët janë shumë mirë. Thjesht na ka mungu ndoshta pak fati. Kemi marrë shumë barazime që nuk është dashur marrë barazime, por të shohim ditën e nesërme. Shpresojmë të vazhdojmë serinë e fitoreve. Është shumë herë them i kënaqur apo jo, deri në këto momente sigurisht çdo lojtar ka oscilacionet e veta, ka ulje ngritje, por në përgjithësi në aspektin personal mund të them që jam i kënaqur. Normalisht e mira s'ka fund, por e rëndësishme është kolektivi dhe besoj se nuk ka rëndësi paraqitja personale në këto momente, përderisa do të arrijnë objektivat e klubit, atëherë në fund do të bëjmë edhe balancën personale. Flasim realitetin, këto momente 13 pikë ekipi i Tiranës është shumë, por në qoftë se ne do të vazhdojmë serinë e fitore disa ndeshje rresht, jam shumë i sigurt se ato 13 pikë do të shkurtohen dhe do të bëhen shumë pak. Mos harrojmë se kemi dy ndeshje direkte me Tiranën. Pra unë mendjen time supozoj që tani për momentin jemi minus 7 nga Tirana. Ato dy ndeshje unë i dhuroj të fitojmë. Por ne nuk duhet të vazhdojmë me barazime, ne nuk duhet të bëjmë gabime, vetëm nëse vazhdojmë duke fituar, duke marrë disa fitore rrazi, besoj se ato pikë më shkurtohen. Por nëse vazhdojmë me oscilacione dhe barazime, një fitore barazime, atëherë ato pikë janë para pakopshme.